për të të dilë të tretë pas Pashkës kujtohet mërkullia shërimit të një paralizuari nga Zoti Krisht. Gjallja e Krishtit takohet me sëmundjen dhe vuajtjen e njeriut. Ungjëlli sotëm flet për një person që kishte 38 vite i paralizuar, por më keqja ishte se nuk gjente dikë për të ndihmuar. Për 38 vite i priste, shpresonte dhe kërkonte shpëtimin. Takimi me Krishtin i dha mundësi të shërohet, por edhe të gjejë një mik dhe të provojë gëzim në jetën e tij. Më parë, ai vuante nga vetmia e thellë, por më pas gjeti mikun e tij të përjetshëm. Zoti Jezu Krisht nuk i mban për vete dhuratat, fuqinë dhe mundësinë për mrekulli dhe shoqëri, por i transmeton të ata që besojnë te ai. Kisha ortodokse paraqet dhe dëshmon se gjithë zbulesa e Perëndisë është një dhe e pandërprerë. Si e tillë, ajo është unifikuese e historisë njerëzore. Zbulimi i Zotit nuk mund të kufizohet nga nevojat, pengesat apo egoizmi. Zbulesa e Perëndisë, që në qendër ka ngjalljen e Krishtit, ndihmon për të thirrur njerëzit në shpëtimin real dhe të vërtetë. Kjo diel ofron shpresë që Zoti të vizitojë shpirtrat e besimtarëve të tij dhe të dhurojë dritën, gëzimin dhe paqen që buron nga Zoti i ngjallur.